Mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur teleshikues dhe mirë se takohemi në emisionin Pusho Shqiptarqe. Në transmetimin e fundit ne paraqitëm Vermoshin dhe një aktivitet për vendosjen e gurit të themelit të kishës së Shëngjonit. Dhe nga Vermoshin ne do të vim sërish në qytetin e Shkodrës, të paktën ta bëjmë një ndalesë në qytetin e Shkodrës sepse miq ta po na thon që veri i jug po lëvizi shumë gjatë kësaj periudhe. Dhe në fakt është fat për ne, por një herë është edhe kënaqësi që gjithë teleshikuesve të emisionit Pusho Shqiptar që ju referojmë guida pafund. Po ku jemi ndalur në qytetin e Shkodrës? Jemi ndalur pikërisht në lagjen Kiras, në familjen e producentit të shoqërisë kulturore Jehona e Shkodrës, zotit Xhelal Halili. Arsye që kemi shkuar pranë kësaj familje nuk ka qenë fare arsye për një reportazh biografik, por për të realizuar një reportazh në kopshin e mrekullueshëm që kjo familje disponon. Në fakt është Xhelali së bashku me bashortin që kujdesen kaq shumë për kopshin, por bukurinë kopshtit i japin miqt artistë shkodranë që vinë her pas here dhe qëndrojnë të gjithë së bashku duke shkëmbyer batuta, bejte shumë herë, por edhe duke kënduar në obor. Dhe në këtë vizit që ne bëm në familjen e Xhelal Halilit, do të kemi mundësin të prezentojmë mrekullin që bën dora e njeriu, të mirëmba një kopësh kaq të mrekullueshëm, do të sjellim edhe traditën e një lagje të ndëruar, siç është ajo lagjes Kiras, ku në ditë feste dyert mban hapur pasi janë fëmijët ata që vinë edhe urojnë, por nga ana tjetër do t'rregojmë edhe mikpritjen e zotit Xhelal Halilit teksa miqtë të ndryshëm shkodran kanë ardhur për një vizitë. Po cilët janë ata? Le të ndjekim reportazhin. Në lagjen Kiras të qytetit të Shkodrës ndodhet shtëpia e zotit Xhelal Halili, presidenti i shoqërisë kulturore Jehona e Shkodrës, mjaft i njohur jo vetëm në veriun e Shqipërisë. Ne rikthehemi për një vizitë të radhës, jo për një reportazh të karakterit biografik, por për të shijuar bukurinë e pafundme që dhurojnë obore të tilla, tipike për kulturën e këtij qyteti. Një tavolinë që pret të bëhet gati për miqtë. Pritjet në këtë familje janë të shpeshta, e jo vetëm në ditë festash. Të kujtojnë kohën e dikurshme, kur hyri dhe dali tek njëri tjetri ishin pjesë e pandare jetës. Një specialist i luleve do i lakmonte larmisë së tyre që do gjente këtu. Ato janë tepër të shëndetshme, çka tregon se tregohet kujdes i madh ndaj tyre. Edhe pse temperaturat e larta nuk kanë munguar, gjelbërimi krenohet mbi çdo gjethe. Herë që vi në oborin e shtëpisë tënde, kujtoj edhe një takim që patëm me Bejta Xhint. Po, që janë. E Shkodrës, sa bukur ishte atë? Ishte promovimi i librit të Bojar Zoralit, Bejta Shkodrane. Dhe ju zgjodhët vetë bashën, kur ti ki po bashë dhe rullisht, shtu ke thanë që ku ka ma bukur se në oborin e Xhelalit, me e ba këte e gjahë. Dhe gjithë të gjelbrim, ta gjesh në qytet është mrekulli. Sepse sot betonizimi na ka mbërthyer, na ka zënë frymën kudo. Dhe të vish këtu ta gjesh kështu si një oazë i gjelbërt, duke filluar nga ato sipër aty. Sa bukur, gjithaja mjeshtri, si li dhe ashtu. Ato janë kivi, që janë kryesisht për hije, po ato edhe japin prodhim. Po, po, një rrugë e dy punë. Bën shumë sa më falim vëzë botër ku i shihë. Po shumë gjë e mirë ajo. Po kryesisht po një herë, po hije mrekullia, ti sikur hyn në një tunel të gjelbër. Shumë e bukur. Tashi me lullet merë shti që ta dion, apo ti po merë meritat e gruas këto? Ma thuaj vërtetën. A dhonë merëm, po bashkë shumë merët bashkërëtje me ata, për këtë unë e është maraklije për lullet. Tashi u janë bëhonë maraklije për lullet, janë bëhonë të dy njësaj me mirë majtë sa ma bukur. Dhe vjenë prandvera, kena kujdes lullet. Ku pa shumë e mamë lullet, ku pa zgjadhim lullet ma të bukra. Edhe pse Xhelali mundohet t'ia jap meritat më shumë bashortit së tij, një kontribut të vyer ka dhënë edhe ai në sistemimin, ndërtimin e skelave për mbajtjen e kivit dhe të tjerë.
Pastaj lulet, a nuk duan dhe vendin e tyre gjithë këto projektime këshu, këto hekura që janë vendosur në mënyrë estetike, po pse, ato nuk i ka bërë gruaja, i ka bërë ti. I ka bën, unë i ka bën me punë dorë me mjeshtër. Merit gjatë urdhro, pas ke pasat e mjeshtrit. Ne kam pasat e mjeshtrit zgjive me saldo hekra, po ne na me përzgjat lulet. Po. Gjela. Unë vendin e vet. Kira si pak a shumë një silagje edhe për lulet. Po, Kira si është... Dhe ti e banor... Më shpje për vate. Sa dekada o bën Gjelalë? 4 dekada. 4 dekada në këtë lagje. Në përshën trupi. Je i knaqu në këtë lagje që e ka? Shumë, jena lagje shumë e mirë. Jena rritë gjithë bashkët, që si pa tjetër. Emi si tush, që kujshit i kena. I lëmë dyrë të hapë tanë, këto është vëllaj. Gjithë janë për balë kujshit. Pra shkojmë tanë si motër a lezës bashkë. Kur dëgjon se dera qëndron e hapur në ditë festash, zhytesh në nostalgjinë e kohëve të dikurshme, por nga ana tjetër na vjen mirë që në lagjen Kiras ruhen këto tradita. A vazhdojmë vizita se një herë një kohë do të kesh pas vizita, po pandemia po sa na e hoqi këtë traditë arrit vizitave. Po Bajram, për festa, bile për Bajram me papo, kam lënë dera në hap. Ka ndaj 20-30 mijë si dikur fëmija. Se dhe sot e gjithëm hapë. Po, hapë të lëmë, kura fesë e bëjave, bajrëm, bëbëre e stërë fëmija, ullë e thamë këta ka dalë, nërni karamele, lëkuma, qëkovata, pini edhe ujithtoft, e dinë se da që të gjagjë edhe ujithtoft, kërë vitë bëbëre. Një pa, alazi si e respektojnë të festat. Tek sa shëtisim në borin e bolë shumë të shtëpinë, rrethuar nga domë lulet, është era gatimeve që na tërheqë vëmendjen. Tani aroma gatimeve po vjen këtë nga kuzhina, ke angazhuar miqtë? Po vazhdojmë mes, të një mosë, normalisht me shokë me mesën, për shokë me mesën në blasonë dhe më artista. Sa presim edhe miqë, artisti do të vinë? Mes artista me besë që njojnë, me qekini, me bejta gjitë, dhe lëve të suhin. Lidhe një shpesha, po ishte kamrës? Po, lidhe ka herë ka pranvera, shumë lidhe të ka kjo s'ka këtu, kur është pak të shië, sa kur e ke kriju këtë? Na kërë është oazi, kërë El kjo është pjesa ku ne shijojmë dhe pim kafen e mjesit. Domethënë është gjatë dimrit, gjatë dimrit. Maksimalisht hapësira e gjelbërt dhe është funksionale, jo të kapërcesh o xhelan. Kalohet lirshëm, e ke projektuar shumë mirë. Mjaft mirë. Më bëri shumë përshtypje dhe pjesë e verandës atje, do me thonë, sepse ne dalim në borë, por nuk presim vetëm kohën në mirë, po, ka dhe ditë me shi. Ajo është për ditë me shi, është pjesa tjetër e verandës atje, shurim dhe atje, shurim dhe atje gafër, dhe është një salon në jetë dhe atje. Po këtu ku shriku? Këtu vishë fëmija, vinë, lëzën kërë. Në të rëmuja fëmijës bërë këtu. Këtu është, ba, këtu Papa. I ka rrëllu gjyshin të manajri. E, kështu thoni ju për fëmijën, po ka edhe një rritur. Po vini atë një përshirë, po, gjithë dhe rati. Kjo është veranda, pjesë e si për me? Kjo është pjesë e tjetë e verandës, ku gjatë dimrit, edhe në gjatë prandves, këtu, që dush, drekojmë, me misë me misafirë, edhe pimë kafen. Po është një pjesë tjetë e kjo e verandës, ku këtu është arredu me komplet dronë, dhe është bëmë me këto përmak dekorativë dhe komplet rrëthuar me lullet. Po, po shumë aty që ka dhe për bicikletë. Po, kjo është bicikleta. E përdojmë një, apo shumë dekor? Jo, përdojmë rrëllë ka herë. Më shumë fëmijë kura vinë. Po, ma shumë e përdojmë fëmijë për në qëtë me lullet një dhe. Kja pjesa komplet është që është rrëthuar lullet. Ka dhe hapsirë, këndi është shumë i bukur. Hapsirë, ka komplet të shikur. Ja dhe këtu mua po përqenë shumë gjithë gjelbërimi që duket, o, sa knajsi. Këtë pjesë është del gjelbërimi. Sa i buajmë këto gjëra në dhe, që nuk i kemi dhe i shumë rrëthuar. Ka në nevoj për hapsirë atë gjelbërë dhe sa ma shumë, se dhe mësë mjesë kur që është në dhe është një knajsi e madhe, kur edhe lullet atë të qelën, atë të nezëra, dhe është knajsi e ma madhe aroma e barit një umë. Edhe të shëndechme dhe gjitha lullet. Më në me kjo një kam të fjesht dhe të bukur. Po dhe komësit më duke janë të qetë, a? Pa, nuk bëjnë zhurmë. Një nxilët atë e tafsh. A, ka gjela i komësit atje? Qela, një nxilët, për një vazhë për plasë në telefon, një nxilët të knu. Në një pulle, si jam në i herë, po? Ka herë rohë, po apirë ke pulle. Bjene edhe vetë. E, për mirë, do e gjeni intervjisën, do e gjetë parasysha, i si të mos kur t'jem festat. Kur të në tavë, hëtë mi ka qitë pullet. Mirë, mua po më përqinë se shikoj tavolinën, dhe ko që mi ishte par janë duke ardhur, pra kësa i thonë, ta mama të që the mund, ku shosh shqiptarë që. Sa po kam britur, e? Ndërko që ka ardhur dhe Dilaveri, ja ku janë dhe
Kampioni i Beta Shkodrana Dile Vecufi, këta në miste mi, komplet. Se kampioni ku do t'a ulim? Kampioni në këtë vend, do t'jetë, pa rëvesh është kampioni. Ashtë mos e ja është vaj Boja Zërali Toli, e kësia kam mike shok. Sa knajsi, do t'kalojim shumë bukur sot, ta mamë për emisionin, u shon shqiptarqe. Të do të përshëm shqiptarë që ka i gotë rakit, ka i gotë vend, dhe e njërë dhe vodat natës. Do kemi artistë, këngëtarë, ftesa të tjilë? Po, po tjetë, po vjenë. Si që ishte dhe herë tjilë? Po vjenë edhe dorat. Se do kujtojnë të leshiku si mos kam shkuar ndo një restoran, dhe jemi faktikisht ku jemi. Po hoj e një qikë. Në shpinë e Gjelal Halilit. Gjelal Halilit. Ani kjo Gjelali ka guzhinje personal, se se kuptoj, una po ka guzhinje personal edhe bojnë agjie personal. Ashtu dhe bojnë agjie personal. Dhe më thënë, ju keni misia, apo je i punësuar të Gjelali? Ja, ja, janë më shok me dhe. Pra, shok janë shok, ka ardhë për misi këtu dhe po gatuan. Qo me herët, po zbarë dita, unë jatë rullë se e kve dorët. Marakli jam për me hongër edhe guzhinë në selamas dorët. E si thamë ne në fillim, guzhinjer, bojaxhi edhe bejtaxhi. Bejtaxhi. Tre gjëra. Okej, çka kemi në menu sot në verë? Sa kena? Do kujtojmë të tjerë se kemi dasëm këtu. Kena bëftek, qebop, pjellaqe, salat mikse, salat ruse. Po, të gjitha vetë. Sharë shkoshi, tanë vetë kam bëtë, tanë, për dy stati kam bëtë. Së shatë të lodhur. Ja, ja, ishë, ja, si lodhur farë. Ja, ja, veç rinohem. Veç puna më rinon. Për sa vete po gatuan? Për 16 vet. A 16 vet. Puna këtë zotrin e rinon. Bravo, qoftë. Kuzhinier ke punuar gjithë jetën? Jo, jo. Edhe bojaxhi. Ja, bojaxhi 50 vet. A bojaxhi? Këtë kam e kam punë të dytë. E kam punë të dytë. Po që kam shumë pasion. Lumshin duar. Mezi çdo presë atje që të shijoj gatimin që ke bërë ti. Faleminderit, faleminderit shumë. Gjelal Halili shquhet për mbajtjen e raporteve shoqërore me miq, të cilët për teleshikuesit konsiderohen edhe artist mjaft të njohur në qytetin e Shkodrës. Jemi mbledhur këtu tek shtëpia e Gjelalit, është gjelbrimi ai që na ftoi për herë të parë, na ngacmoi për të ardhur. Kemi ardhur edhe herë të tjera, vi me kënaqësi më të madhe, por vlera e gjithë takimit me Gjelalin është vlera e takimit që kemi me ju. Pra ju mblidheni, e ruani shoqërinë si një herë një kohë, një ftesë që bën Gjelali i përgjigjeni pozitivisht, cili është sekreti i një shoqërie që reziston deri në ditët tona. Gjelali ka zemrën pluri, edhe nga ka pëtu shpesh, edhe nga se kërë aprish dhe rritash. Do të vitë ditë edhe me aprish, nga ka mërzi shumë. Për këtën, për Gjelali e meritën me bon kërnik ju për te. Sepse Gjelali, si të në shkëtërën që jena mundu me mu një tullë të qytetin tërën, në kalanë që që është Shkodër, dikush ka vu i rështulla, dikush ka vu, unë thëmë që i një rështulla, e ka vu edhe Gjelal Halili, me shëqatën jehur në Shkodërës, i cili është mjeshtër i organizimit të shfaqeve. Sepse është për të që ditë që si e mush salën, si du të me thonë që i kërkush në Shkodër, se mush si Gjelal Halili. Për ka si vinë, dhe shëqatë në nërta, që është këna po përgonishtë, tonë prej kojë gjenë, se kojë gjenë, bravo i softë, e vjenë i në pështyrë Shkodrës, sovrë Shkodrëme, pa thuj se i ka me të ndorë Gjelalit, se ti të kërështë pa bënë ma. Sa vite u bënë me jehonën e Shkodrës, Gjelal? 23 vite. Gjatë 23 viteve ke dashur të iqë në jërë dorë, se ti e di në Shkodër, mungesa e fondeve, bryllat nga i herë. Pa ti bryllat, kohë, në në kamëzë, kohë, shkopin të elet bëgjëgresë, që thoi se bërë shkohë, i kanë akalu, edhe mune, fidhimisht e kanë përkëshësi, për të shqishë se kanë problem, o, të shtam jam lokomotivë, ku shpundohet me bëne damë, pa shpundohet në fundit, shpundohet me më gjanë. Ku si mune kam rritë si një fpi të vogël, që e rritë njëri, e banë bërënën që thush, edhe e zvetë, është të shqivesh një me këtësi. Vili mund të themë, pa të shimë për isha në Tirana me disa misë, në të volin që një mjek psikolog. Shqitë të full telefon, të astra shorë, bëllë e thasë, pa një zë tha mu tha, ty të spelsel kështë asta. Ti tha, kur vjen dhe tori, po se banë e këtë aktivitet, do të duke të vedja, tha, si kur së përbën e zë, tha. Ti pra, e dëshorën këtë stres, zdo vetë, kur banë aktivitet, se ofra Shkodranë. Gjelal Halili është një personaliteti mjaft i njohur në qytetin e Shkodrës. Ai ka një aktivitet të pasur në organizime të përmasave të mëdha, të cilat kanë për qëllim gjallërimin e jetës artistike në qytetin e Shkodrës, evidentimin e vlerave kulturore përmes figurave mjaft të njohura të skenës shqiptare. Më datën 15 gusht 2023 në ambientet e lokalit Basiliko do të organizoj ditën e diasporës, të cilën po përpiqet ta kthejë në një traditë për qytetin, nisur edhe nga kërkesat e shumta që janë paraqitur nga vetë emigrantët.
Xhelali thot 23 vjet. Ëh. Ndërsa ne vitin që vjen festojmë 20 vjetorin e kalimit të grupit Betave Shkodranë e Show. Por që këto 30 vjetët e fundit, duke pas sukseset dhe eksperiencën e madhe, siç e tha dhe mjeshtri Mallbesi Nori tek producenti i Sopra Shkodranë, jemi mbështet edhe jemi bë binom. Që të kemi sa më shumë suksese në detyrën që i kemi bu vetit me majtë gjallë gjinin artistiket Bec. Për me full, të manë për smari, një këtë na jemi disnesh, në kërë në besnik qinari, me në bon, sa do pak me qesh. A mbahet edhe puna dhe misja bashk? A është e vështirë apo duhem darë? Se sot njerëzit janë më të ftohtë, më akull, do me thënë. Ti kesh të dyja dhe punë dhe misin si kur nuk shkon, se pasaj. Na dhëm të puna ose na dhëm të misia. Kështu po me thirë për me hongër me pi gjendë sa dushë, dhe? Ashtu, o? Po, Xhelali i ka zgjedhë, ata që dojnë më rëndë. Kurse, shoqënia të ashtu shoqënin, për varët se si e kuptën e tjetë i shoqënin, nuk ka shoqënia për të marrë me hongër me pi, shoqënia është edhe për punë tjera. Po, asë mundet me lanë e tjetë i punën për me njekë shoqënin, asë mundet me lanë shoqënin për me njekë punën. Po duhet me i majtë të gjitha bashkën, shumë, sikur atë i majtë Xhelalit. Sot, zoti Ilmi, njerëzit ako në kafe, gjitha punët edhe deri tek ministri, kryeministri, i kanë kafe një pjesë, apo jo, kryeministri, jo se ka zyrën e vetë, po. Ka ndikon e grumulluar në shtëpi në një obor, Shkodran, 20 vite Xhelali këtu, në Kiras, Kirasian i vjetër, si shtuaj. Me të vërtet i në tonë shuë, kena miqë, po në fund fundit i në tonë bashkëpunohet njëri tjetërit. Në të gjithë bashkët bashkëpunohem se cilin në pikën e vetë, jep kontributin e vetë, duke qenë se në takojnë akati për ditë, takojnë shpesh, rrim, pim, kafe, edhe Xhelali ka dhe një hamsin, ka që bëkur të shkëllqyre të një të rënd. Ja, këna më lëllë ma shpesh në e këto, vim, që që dhe dhe Mameti. Nga që ju shofë këtu, për shumë, Edia, je i dhnu në jërë, apo ja, me Zotin Xhelal në jërë, dhe si silesh ti kur i dhnosh? Po, kam këtu, edhe me jehonin e Shkodrës, ne për eventet në rëshme. Atë me të hadri, do me të ndoj herë, se për të ndoj herë, me të hadri për Xhelali. Atë atroni me herë. Absolutisht asë jeri akur. Ati kur me të hadri? Ja, me Xhelali po. Kur fëtën me pina i kohë, e s'kam kohë. Me gjerë me të më shumë. Ja, nuk bim noshtën e një pikë të dy, për të mirën e punë, si gjithë moni. Nuk bim e një pikë. Me të hadri me bejë. Ma vënë kuptona. Ma si të qovë, këna rita janë zhvillim. A punojt letësisht me Xhelalin apo jo? Ma thoi vërtet dhe shi. Se këshu për para kamrës e flasin mire bugur. Besa që, e thodhe besa që Xhelali është një promovu, nuk e di me për një promovu që shkëllqyër i vlerëve të kulturës e të artin Shkodër. Me të vërtet, Sofa Shkodërane ka një kuptim për me mlel një herë ose dy herë në vjetë, si që kanë tradita, po a gjitha njëri që i vjen ti më rapa të bëthë, kjo kësën respektin e të ne. A shë vërtet, unë po pjus Dilo, shpak larga atje, nuk të pjus do dhe ishë larga. O Dilo, si ka mundësi e dyta herë që vijas një femur o buri dhe otë? Vetëm unë jam këtu, të shumë jebi përgjigje, ma jebi me bejte. Me bejte, bejten tani e duan qasë. Ja, deshta, edhe unë deshta me i folë dy fjallë për Xhelalin, se Xhelali që të tonin dhe shokë për afolës, për vërtë se është një, ka punë shumë me organizimin e Sofrave Shkodrane, por Xhelali është një punëtor shumë i madhe dhe një familjar shumë i mirë. Këtë bashkë me bashkëshortin e ti ka në regullu këtë ambjent, këtë oborë, me shumë loje lullesh, me këtë gjerbrim ka qëtë bukur, sa rralë gjindin e për qytetin e Shkodrës këtë ambjent. Edhe më ledhëna me knajtë si vi me shofëm, të është të si thesë, edhe unë i du si puna jo, të që femna i du shumë lullit, të është edhe punaj për lullit, edhe vi me knajtë si për me pa të Xhelali, edhe vi me knajtë si kur nëftën, që ka bon, në është, por, jo, të më the për me të përgjigje, të që zbejtë në dorë për dorë, gjithë shuar dhe lullit është paska këtu dhe lullit borë. Odilo, bolej mitës të Mica je hëllë Shkodrës. Se që? Se tani, përqarë, e përdo Mica. Sa gati je për t'i fy femra do e di. Si ka mundës jo buri dhe o të shpullë? Si me këma krasove femrën t'i ma me Mica? Ma fute në resh mua këtu për femra. Mua më erdi shumë keq këtu tani. Ja, absolutisht. A ma që je hëllë Shkodrës? A ma që që tani e të në? Jo, unë vetëm se i akujtova Dilo si ka dhe Micën. Misa është e jehon Shkodrës, së thash. Si në kanë e të herë të bejtë atë dëmë. Edi, ti e dinë që jam gjymër.
Po. Se mi kurun për kopret kua, ka e di që është mis, me që ashtu ka ka dac. E kam pallë herë tjera, amis, më ka thënë Xhelali që amis. T'ja kaloni sa më mirë këtu, unë uroj që shoqëria juaj të vazhdojë sa më gjatë, ne e sjellim për model për brezat që duhet ta mbajnë. Jo thjesht punën, po është ana njerëzore që duhet të jetë më e fortë ngjëherë se sa interesat. Dakor. Ju them faleminderit, faleminderit që keni ardhur. Respekt për ju. Inshallah mbrina sa më shpesh këtu gjithë së bashkët me pikë kaj gojë dhe kaj gojë tragji. Faleminderit. Tashmë darka është gati. Miqtë e ftuar janë ulur rreth tavolinës. Është kënaqësi të qëndrosh në shoqëri të tilla që lidhi jo thjesht puna, por raportet e mrekullueshme shoqërore. E aq më tepër në një obor të tillë tipik Shkodranë.